Uniformat që i bartën për 9 muaj i varën në rrethojat e objektit të Ministrisë së Shëndetësisë. Në këtë formë, infermierët që ishin punësuar për nevojat të pandemisë protestuan të hënën duke kërkuar vazhdimin e kontratave. Ata thonë se është dashur të mbesin në punë si shenjë mirënjohje për kontributin e dhënë gjatë muajve të krizës. Kur kemi shku ne, vetëm e kemi zbut atë hapësirën e madhe që ka pas klinika, si mungesë personeli shëndetësor. Unë personalisht kam punuar me 18 pacientë gjithmonë, kujdestari, vetëm. Këta të fundit thonë se kërkesën do të adresojnë edhe tek shërbimi spitalor Klinik Universitar i Kosovës. Kena tashti me vazhdu te Valbon Krasniqi, kena mi dorëzu peticionin tonë që e kena nënshkru të gjithë stafi. Largimi i infermierëve po shihet si diskriminues edhe nga Enlirat Duraku, i cili disa herë protestoi për kushtet e tyre. Ti ndërpizit kontrata dikujna që faktikisht i bën dobi i shtetit edhe ju ka mësu politikanëve të përshi edhe ministrin edhe kryeministrin se të krenohen për menaxhim pandemisë, kjo për mua është absurde. Nga Ministria e Shëndetësisë përmes një komunikate është sqaruar se infermierët ishin punësuar me kontrata për 6 muaj. MSH-ja Mtej ka thënë se ata ishin financuar përmes një kredie të Bankës Botërore si pjesë e projektit emergjent për menaxhimin e pandemisë në Kosovë.